Së mirë bërë që erdhe. Lexova gjithë librin. Është një knajsi t'ju kemi lokal. Knajsia e gjitha juaja. Nuk bësh diçka të mirë? Më të mirën që ke. Patjetër. Shumë shumë të mirë, tepër të mirë. Patjetër. Ishte gjëja më mirë që kishte në lokal? Nuk e pi cigaren, çuna. Sa bën kjo se më duhet hiki? Ja, e ke nga lokali. Hajde sa herë dush, merr gjithë fisin, i ketë pagumi gjithmonë. Ajo bjondja? Ajo, ajo. Luani, do e fusim burg? Ja më qa burgu si e nga polisna. Ne jena për nga karburantit. Ho? Për që doni jo këtë? Doan t'a eshim qafe. Shë konkurenca jone, ja. Njerëzit më të e përduan benzine e saj, se toni. Qa fletër? Do me thënë Luana, bën ka benzin. Unë dje se ajo të bën naftën. Kur themu që përshujem për leshneve, së beso njeri.